Kryeminister Holi si tjetëri vaksinimit në Berat, vetë gjithë pikave të vaksinimit për shëndruar. Sot kemi filluar me 150 vaksinimet e para, sigurisht për bluzat e barda, personelin shëndetësor. Vaksinimi ka filluar, janë post vaksinuar, pra kemi filluar tashmë edhe përshëndetje. Së bashku me vaksinat që do të kryejmë sot, arrim në 10.000 vaksinime, pra përmbyllim 10.000 vaksinime që kemi nisur. Dhe gjerohemi pra me vaksinimin e personelit mjekësor, cilin e kemi thonë tashmë kemi shtrirë dhe tek mjekët dhe infermierët në kujdesin personë, po përfundojmë spitalet dhe brënda 15 marsit përfundojmë pra pikërisht angazhimin tonë për vaksinimin total të gjithë personelit mjekësor dhe vijojmë shtrirjen tek moshat e treta, plus 80 grup moshat dhe kështu me radhë. Këtu janë të gjitha kushtet, pra si qendër vaksinimi masiv, vi ka implocion të gjitha kushtet, kemi vaksinatorë. Si e prisin mjekët e Berat? E si pari. Po, urgjenca, reanimatorë të tërë. Faleminderit. Ndërkohë janë gjitha kushtet dhe me frigoriferin e që mbar vaksina, pra për të siguruar gjithë parametrat e sigurisë. Besoj jeni më të lehtësuar tani. Jemi parë të lehtësuar. Ha? Parë të lehtësuar. Dhe më të sigurt. Më të sigurt. Ju falenderoj. Doktor Silva. Doktor Isha po i ndjek të gjitha. Berati më mirë nga të gjithë. Deri tani. Pse? Shumë të organizuar. Këtë në Pallatin e Kulturës të të sakt, shumë mirë. Ose pse kanë mësuar? Po, eksperjenca. Kanë mësuar nga njëri tjetri. Që kemi sjell një farë vin demo këtu, ka pas një shpërtim organizativ. Hapim edhe qendrën në Korç të javë. Kuksi gjithashtu mjekët e familjes e vaksinuar Shkodër, spitali Kuksit ashtu përfundon të javë. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Përshëndetje. Respekte. Përshëndetje. Je infermiere? Po. Përshëndetje. Fillojmë me gjithë infermierët e qarkut dhe mjekët e qarkut. Pra, ku do të jetë? Shpresoj shumë që në ditët në vijim pa u bërë ditët javë të tëra të kemi lajme të mira për rritjen e sasive edhe për shtrirjen intensive të vaksinimit, ndërkohë që duhet përgatitemi sidoqoftë për të pasur një rrjet kapilar, jo vetëm me qendra shëndetësore, po të përfshijmë edhe ushtrinë, të përfshijmë edhe studentë infermierisë, në mënyrë që gjithë këtë periudhë, po themi të pranverës, ta kthejmë në një periudhë vaksinimi intensiv dhe t'ja dalim që të kemi, do më thënë, një pozicion shumë lartë në klasifikimin e vendeve për nga eficienca e bërjes vaksinës. Në teritor, kryeministër, kemi 1.100 vaksinator dhe ndimës vaksinator, ndërkohë si pas planit që ju sapo thatë, do të kemi dhe 500 infermier, student infermierie, infermier kryesisht të portalit, dhe gjithashtu edhe infermier që janë në forcat armatosura, të cilët do të trajnohen duke filluar nga java tjetër, në arenën kombëtare aty ku po planifikohemi edhe trajnimin e tyre që të jetë një trajnim sa teorik por edhe praktik në funksion të gjithë planit tonë për ndihmën e Zotit. Besoj që do të dalim më shpejt se sa vonë në këtë betejë të hatashme me lloj-lloj çuditësh.